Ma thonte zemra ingrata se jeta t'kishte lan, edhe pse miqtë e shokt nuk dojshin me ma than. Dersa mbi kry mandata, kur se prit shamra dhe e mora vesh çkan anër prej kohë miqtë gja, e pau epileptiku që s'njihte mua s'ty, po ka përceshim lumin kur befas ura u thy. Unë rash, mutur vërtiku, humba, uluroj një za, ti u hole, më kape, më qite, por vetë nuk dole ma. Ti vuajte, ti rreziqe durove si mbastinës, nga ishulli Ventotenës, nërtelat e Prishtinës. E pse për buze vdiqe, terrorin bolshevik, gjithmon armik i shtypjes, e birë i atë dhe utë besnik. Sot, që nga dita e mortit, ka rjell mase një mot, tu ta neru kujtimin, o vla, nuk derdi lot, pse për vdekjen e të fortit, i fort duhet më u bam. As si përmend i fajtort, nuk kam ma çka me nam. Kur nofta nga mizori, po përgaditet ura për mu këtë herë, e ka nga e mrame ashtë kjo që thura, me gjakun tanë dëshmori, vullosi sot një be, për buzi komunizmin, e të ruhem për atë dhejë.